I'm not surprised because compared Në fakt nuk çuditem sepse krahasuar me opinionin rreth shqiptarëve të zakonshëm, që është opinioni që bazohet tek eksperjenca e përditshme, eksperjenca në familje, në punë, në shkollë, marrëdhëniet politike apo perceptimi që kemi për një vend vjen përmes medias, përmes diskursit politik të elitave. Pikërisht aty i kemi problemet. Pra marrëdhëniet bilaterale, problemet në këto marrëdhënie reflektohen në mënyrën se si flet media për Shqipërinë, në mënyrën se si politikanët flasin për Shqipërinë. Pikërisht aty kemi problemet dhe këto probleme reflektohen edhe në opinionet e qytetarëve të zakonshëm. Krahasuar me më përpara, shohim një përmirësim në lidhje me opinionin për Shqipërinë si vend apo për problemet bilaterale, por nuk shohim të njëjtin përmirësim si që shohim në nivelin social. Mendoj se problemet lidhen me faktin që her pas here ka kriza, me faktin që elitat politike nuk kanë arritur të gjejnë një mënyrë bashkëpunimi apo një zgjidhje për kapërcimin e problemeve. Dhe kjo ka kontribuar shumë në këtë perceptim të ndryshëm që shohim rreth shoqërisë dhe politikës. Pra politika mbetet problem, shoqëria jo. So politics problem, society not problem. Okay. Në leximin tim, grekët duket se ngelen pro-serb, pro-rus, sa ka të bëjë këtu, sa ndikon edhe faktori fetar në gjykimin tuaj, në këtë perceptim. Pra ndoshta vendet lindoro ortodokse mbase shihen si më miqësore për Greqinë sesa vendet e tjera. Përveç politikës edhe asaj që reflekton media në opinionin grek. Së ndikon dhe faktori fetar? No, I don't think it's a religion. Jo, nuk mendoj se feja luan ndonjë rol. Kur vjen puna te Rusia, populariteti i Rusisë është rritur pak në periudhën e krizës së Greqisë, sidomos në periudhën më të errët të krizës, por këto 5, 6, 7 vitet e fundit, populariteti i Rusisë ka rënë 10 deri në 15%. Populariteti i Rusisë. Megjithatë, keni të drejtë për Serbinë. Serbia ka shumë popularitet në Greqi dhe kjo nuk vjen për shkak të fesë, por prej faktit që këto opinione janë formuar që në vitet 1990, se kush janë miqt dhe cilat janë vendet që nuk janë edhe aq miqësore ndaj Greqisë. Janë opinione të krijuara që gjatë luftës jugoslave që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Kështu që nëse më pyesni për dimensionet e politikës së jashtme me këto dy vende, ato kanë ndryshuar. Për shembull, Greqia nuk e ka njohur Kosovën, por ka gjithsesi marrëdhënie shumë të mira me Kosovën, por këto janë më shumë në nivel diplomatik dhe politik. Qytetarët e zakonshëm nuk është se i marrin këto informacione, nuk është se kanë të njëjtat përshtypje, kështu që ata vazhdojnë të qëndrojnë atyre opinioneve që kanë pasur për këto vende, që në vitet 1990, të cilat kanë qenë edhe shumë të njëanshme për shkak të luftës, siç e përmenda. Okay, nëse do t'i kthehem shifrës që përmendëm pak më parë, 70% që mendojnë se qeveria shqiptare nuk i respekton të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri. Shtojmë edhe këtë 38.5% përshtypje negative për Shqipërinë si vend fqinj. Sa e lehtë është për ta manipuluar këtë masë të madhe pastaj, qoftë nga politika, nëpërmjet edhe medias, se nuk janë pak. Në fakt, nuk do të thosha manipulim. Nuk dua t'i jap ngjyra negative. Unë do thosha se aty ku qytetarët kanë eksperjenca të drejtë për drejta, ata e bëjnë vetë dallimin. Në rastet kur gjërat ndërmjetësohen përmes medias, aty i shohin problemet politike që theksohen më shumë, që marrin më shumë vëmendje në perceptimin e njerëzve. Të jemi të sinqertë, në nivel politik, gjërat nuk janë përmirësuar edhe aq shumë. Janë më mirë se sa kanë qënë 20-30 vjetë më parë, por për dy vende që janë antarët të NATO-s, vende fqinje, që kanë marrëdhënie sociale, ekonomike, që kanë lidhje të gjitha llojeve, nuk mendoj se marrëdhëniet në nivel politik janë përmirësuar shumë. Do thosha se ka një mungesë të madhe besimi mes dy vendeve. Qeveria shqiptare nuk i beson plotësisht qeverisë greke, ashtu siç edhe kjo e fundit nuk i beson plotësisht qeverisë shqiptare.
quite a bit of lack of trust between the two governments. The Albanian government does not trust the Greek government. The Greek government does not trust the Albanian government. And this is evident also in the recent crisis. Kjo çon në kriza dhe kjo reflektohet edhe në sondazhe të tilla. Mendoj se sondazhi të paktën në këtë pikë ku bëhet fjalë për qëndrimin ndaj qeverisë është i qartë. E shohim në nivel social nuk kemi asnjë problem, jemi në rregull. Kur vjen punat e politika, kur dëgjojmë liderët politik që thonë se nuk i zën dot besë atyre, që ka probleme, që influencohen nga Turqia e kështu me radhë, sigurisht kemi probleme. Nuk na pëlqejnë shumë vendet që flasin në këtë mënyrë. Le të jemi racional. There is a problem, we don't like that country so much. So I think it's very rational way of approaching this issue on the part of the public opinion. Okay, Zoti Armakolas, një ndër çështjet e nxehta mes dy vendeve prej vitesh tashmë është çështja çame. Politika greke në fakt thotë që nuk ka një çështje çame. Ata nuk e njohin fare si çështje. Kjo është politika e tyre jashtme. Gjithsesi, qytetarët grek të pyetur 51.5% e tyre nuk kanë dëgjuar ndonjëherë për pronat e çamëve në Greqi. Kjo e dhën është në rritje krahasuar me 2019-ën. Pra, më shumë janë tani në 2024-ën ata qytetarë që s'kan dëgjuar ndonjëherë për pronat e çamëve në Greqi. Nga ana tjetër, është në ulje dhe numri qytetarëve grek që e shohin çështjen çame si një pengesë në marrëdhëniet mes dy vendeve. 55% e shohin si një pengesë. Mund të më shpjegoni pak këto shifra, sa ka ndikuar dhe këtu edhe çështja Beleri dhe politika, dhe a mendoni që do vi duke u zbehur kjo çështje? Pra është çështje brezash, pse ka ardhur ky ndryshim? Ndryshojnë brezat edhe ata fillojnë më pas edhe nuk kanë më informacion për çështjen çame, pra nuk është më në vëmendjen e tyre. Compared to 2019, we have found that there are fewer people. Krahasuar me 2019-ën, shohim se janë më të pakët qytetarët që janë në djeni dhe që kanë informacion për çështjen çame. Ata që janë të informuar për çështjen çame nuk e shohin domosdoshmërisht si një çështje që ndikon në marrëdhënie dypalëshe.